Institucioni më i lartë i vendit Jorale humbi rolin që kishte si pasoje për plasjeve pozitë-opozitë. Por me gjitha të, ku vendi Kosovës ka përparuar shumë dhe porënditit i dyti në rajon për nga transparenca, kështu konstatoi kryeparlamentari Glau Konjufca në ditën ndërkombëtare të demokracisë. Sipas Open Data Kosova, e cila thotë që kuvendi Kosovës qëndron në vendin e dytë në rajon sa i përket transparencës. E drejtoresha e NDI-t për Kosovën u shpreh e lumtur që ka kontribuar që Kosova të ketë kuvendin ndër më të hapurit. Unë kam qenë pjesë administratës ish presidentit Bush dhe tash shoh se sa ka arritur Kosova për 20 vjet është me të vërtetë mrekullueshme. Si pasaj, demokracia në Kosovë është vështirë sepse ka shumë sfida, por përkundër kësaj ajo theksoi se demokracia në Kosovë nuk është ndal kur dhe se shihet angazhim çdo ditë për të pasur një parlament më transparent.